Flasim për këtë çështje, do të kem lidhje të drejtë për drejtë zonjën Emanuela Zajmi, themeluese e Fondacionit Down Syndrome Albania dhe ish nxënëse e këtij kolegji turk. Zonja Zajmi, përshëndetje. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi, si u ndjet kur e morët këtë lajm? Të them të drejtën, më kaluan parasyve të gjitha kujtimet, të paktën në godinën e vjetër, atë tek Muhamet Gjolesha. Ne kemi jetuar aty 4 vjet, unë jam maturante 1996-2000, dhe në fakt matura e parë ka dalë në vitin 96, pra është që prej vitit 1992 që ky institucion vepron në Shqipëri. Edhe ndërkohë ajo çka po më interesonte mbrëm të paktën është ishte se çfarë ka ndodhur. Duke ditur sigurisht prej vitesh tashmë atë që quhet presion nga ana e shtetit turk, që ne e kemi ndjerë dhe e dim të gjithë, por isha shumë kurioze të kuptoja kush ishte arsyeja që ka gjetur një shtet më në fund për ta realizuar këtë gjë. Dhe tani nga ju mësova për deklaratën e zonjës Kushi, edhe në qoftë se është çështja e kësaj godinës, qoftë ky preteksti, domethënë, sepse kur shteti të vjet mbrapa, ne e dim shumë mirë që e gjen një arsye, pavarësisht se ky institucion ka 30 vite që nxjerr breza të shkëlqyer studentësh, të cilët janë, po të futet dikush dhe të shikoj ku janë këta nxënës, si brenda Shqipërisë dhe jashtë Shqipërisë, do ta kuptoni se për çfarë bëhet fjalë. Një godinë pa certifikuar, thot ministrja, ndërkohë që ne kemi godina publike që janë në rrënim. Jo vetëm kaq. Ne kemi kopshte në të cilat, ne kemi institucione arsimore në të cilat dhunohen fëmijë, vriten fëmijë dhe hapen pas 3 ditësh. Do të thënë, ky është absurditeti dhe një nga ndjesitë e mia mbrëm ishte ku përfunduam deri në këtë pikë që ka pafundësisht abuzime ligjore me prona dhe me çdo gjë tjetër, por shteti vihet mbrapa për të kapur, do të thënë edhe në ditët e fundit para disa javësh ishte çështja e këtyre ndërtesave pa leje etj etj që ishin ngritur në mes Tiranës. Do me thënë, është absurde, do me thënë, për mendimin tim, mënyra se si qeveriset tashmë dhe nuk dua fare ta kthej në çështje politike, flasi si qytetare, nuk aderoj në asnjë parti politike, nuk jam as fare e lidhur dhe me fondacionin Gylistan, me çfarë mund të ha mendohet, jam thjesht një maturante, e cila e di shumë mirë cilësina ati arsimi, madje për Fetullah Gülen-in, unë sa kam qenë 4 vite në kolegj nuk kam dëgjuar kur. Kur unë kam vajt me studime në Turqi dhe kur ju kam thënë, kur ju kam treguar aty shokve dhe shoqeve të klasës që vinë nga ky kolegj, ata më kanë treguar pastaj çdo gjë, sepse neve në ato mure të shkollës, përveç se sa i përket kuadrit mësimor, vlerave njerëzore dhe këtë duhet ta theksoj që ne kemi marrë në atë institucion, unë nuk kam dëgjuar asnjë gjë tjetër, apo nuk kam qenë e detyruar t'i bashkohem asnjë lloj parimi apo si institucion, si një fondacion fetar apo etj etj. Emanuela, ju merrni edhe me shqetësuese dhe këtë dua të theksoj domethënë. Po, sigurisht. Për te arsyeve, cilat do qofshin ato që pretendon ministria që janë reale apo jo reale? A nuk duhej bërë një vendim i tillë përpara se të niste viti mësimor? Prandaj e thash dhe më përpara, tek ne ka çuditëra. Do me thënë, si që ndodhi edhe me media në tjetër, me pronat e asaj media, që pavarësisht për mua ka dhe aty gjyra shumë për të diskutuar se si lidhen mediat me politikën, por kur ti ke mundësin për të bërë një gjë, pa i shkaktuar e drejta apo e pa drejta, ashtu si që mund të kenë menduar apo inspektuar e ta, pa i shkaktuar dëm njerëzve të tu, qytetarëve të tu, nuk e kuptoj se si gjende gjithmonë mënyra për ta bërë dhe në këtë rast, do me thënë, unë sa rri do të paramendoj shqetësimin apo gjithë këtë punë që është hapur atyre prindërve tani, apo për te i prindërve, fëmive, ana psikologjike, e nxënësve, ata janë nxënës
Unë nuk di të ketë ndryshuar niveli I kolegjit, sepse ka një indikator këtu të gjitha ta që neve që kemi dalë maturant, dhe fëmijët brez pas brezi vazhdojnë në atë kolegj. Pra, aty kanë nxënës që vërtet janë të dedikuar ndaj mësime dhe nuk arrin dot ta mendoj se çfarë stresi janë duke kaluar dhe vet nxënësit. Kështu që kjo është një gabim tjetër I qëllimshëm, do të thoja. Po sigurisht se kanë një sistem arsimor të caktuar që kanë kaluar disa vite, tani duhet të ndryshojnë gjithçka, edhe prindrit, edhe fëmijët. Ndërkohë që Esmeralda të them një inspektimi sipas vetë shkollës është bërë që në muajin gusht dhe duhet të vinte fundi shtatorit për të marrë një vendim. Absolutisht. Unë duhet të them, ne jemi si fondacion tani pa dashur të lidh gjërat dhe unë si ndërm Albania kemi 2 vite që jemi mbrapa me procedura, me emaile, me shkresa për të nxjerrë një abetare të përshtatur për fëmijët në aftësi të kufizuar intelektuale. Është abetare për Kosovën dhe Shqipërinë që neve si fondacion bashkë me Down Syndrome Kosovën e kemi prej 5 vitesh punuar dhe ne nuk arrim dot të marrim përgjigje institucionale prej kaq e kaq kohësh për ta licencuar dhe për të tretin vit radhazi, po do me thënë që të futet, të testohet për të kaluar si tekst shkollor e tjerë e tjerë. Ky është viti I tretë, shtatori I tretë që ne humbëm sërisht rastin për ta pasur këtë abetare në bankat e shkollës që do ishte një ndihmë për fëmijët në aftësi të kufizuar intelektuale dhe për mësuesit gjithashtu. Dhe këto janë punë që ne I realizojmë me fonde të fondacioneve ndërkombëtare që nuk e kuptojnë dot pastaj se është diçka të mos ta aprovosh apo të kesh komente dhe diçka tjetër të që ti mos përgjigjesh institucionalisht. Ama kur është puna për aksione, janë gjithmonë gati. Unë jam shumë e dëshpëruar, duhet theksoj edhe një herë që më vjen vërtet keq. Dhe uroj, është bërë tani si fjali klishe që të paktën drejtësia të shikoj dhe të gjej një zgjidhje në këtë drejtim edhe uroj të jetë nga ato rastet kur pastaj gjërat kthehen në vendin e vet, po dëmi është bërë tek fëmijët edhe tek prindrit sot mendoj. Deri tani me institucionet tjera arsimore nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Nuk di ç'të me Esmeralda, unë doja vetëm të shpreja vlerësimin për cilësinë e arsimit. Edhe mbi të gjitha më shqetëson mënyra se si funksionon shteti shqiptar tashmë. Prioritetet që ajo vendos, sepse të paktën nga ajo çfarë po thuhet, duket se është prioriteti kryesor, nuk është arsimimi atyre 160 nxënësve apo mënyra se si ata do përshtaten prindrit e tyre, por e një marrëdhënie me Turqinë. Unë nuk besoj se ka arsye tjetër përveç se le të themi kërkesës së bërë në Tiranë nga Erdogani. Nuk besoj se ka arsye tjetër. Teknikisht unë edhe ti si qytetar, teknikisht do institucion ka një shprehje për këtë, pra kur të vjet shteti nga mbrapa do ta gjej diçka përkohësisht apo kështu që mendoj që kjo është arsyeja. Unë e mbaj mend shumë mirë kur ka vizituar Erdogan edhe zonja e tij e parë para disa vitesh Shqipërinë, edhe ka qenë ka qenë pikërisht atëherë kur ne e dëgjuam të artikuluar për herë të parë, dhe ka qenë e çuditshme sepse zonja e parë ka vizituar fondacionin tonë në atë vizitë, domethënë dhe ka qenë një bisedë pak e çuditshme në momentin që ka marrë vesh që unë jam kolegjiste. Ka qenë vërtet një moment I sikletshëm, kështu që unë mendoj që fakt kjo është arsyeja e vërtet, po le të presim dhe të shikojmë, uroj vërtet të tërhiqen, po edhe nëse është diçka procedurale e shkollës, se nuk dua të vë duart në zjarr për asgjë dhe për asnjëri, po është vërtet e çuditshme që mbas 30 vitesh gati një institucion të mos di se si kryen procedurat apo çdo gjë që duhet jetë në rregull me shtetin. Këtë nuk arrin. Vetëm nëse ka pas në një pengesë të qëllimshme pastaj për të kryer, për të dhënë përgjigje edhe për të mbyllur procedurat siç duhet. Emanuela, faleminderit shumë që ishe me ne sot. Faleminderit juve.